Për këtë zhvillim, do të ndalemi për të diskutuar në studion e Tirana Live. Kam të ftuar kolegen gazetare, Etleva Delia. Faleminderit. Faleminderit. Për të kuptuar më shumë, krimi nuk të kursen as kur je me pushime me familjen, shumë fare afër Shqipërisë, në shtetin fqinjë, një ishullin Paksus të Greqisë, një atentat i ndodhë një 51 vjeçar që është në gjendje të rëndë zhëndetësuar në spitalin e Janinës. Cilat janë të dhënat dhe si lidhet Andrea Kalemi me Aleksandër Sadikaj? Andrea Kalemi është djali i dajës Aleksandër Sadikajt, ka qenë një ndër persona që u dyshua si person që mund të kishte DNA për këtë ngjarje dhe për vrasjen e ndjesmenit Edmond Papa që u vram në 10 orë vitin e kaluar. Është kërkuar që të merret në pyetje, pasi ka qenë vazhdimisht në shoqërinë e dy personave që janë akuzuar drejt për drejt për vrasjen e biznesmenit Edmond Papa, Albano Velos dhe Andrew Boda. Ky person aktualisht, do më në kishtë vetëm pak dit, më sak me 5 gusht, kishtë e uthuar drejt Greqis, me gruan dhe 3 fëmijët, për të kaluar disa dit pushime në ishullin Paks, aty edhe ku u qëllua. Si pas zonave të policis, ka kaluar nga Kakavia, dhe në momentin që u qëlluar, ka shumë mbrëmjen e djeshma, në një lokal në ishull, dyshohet që u qëlluar nga detit, personi mund t'jetë afruar me në një skaf, me në motorruj, por që si pas të dhënave të policisë greke, deri tani, ky person dyshohet të ketë udhëtuar nga Italia me qëllim eliminimin e tij. Është qëlluar 14 herë, 10 plumba e kanë goditur në trup dhe si pas të dhënave që disponojmë deri tani, ai ndodhet në gjendje të rëndë në spitalin e Janinës. Pra, ka qenë një atentat me objektivin për ta vrarë, jo thjesht për alarmues, për të përçuar një mesazh. Të gjitha të dhënat flasin për një atentat të dështuar përsa i përket nga anautorëve, sepse kanë synuar eliminimin fizik të tij, por deri tani ai është në gjendje të rëndë. Nga ana tjetër, ajo që bën përshtypje Etleva është fakti se në shumicën e kohës, sidomos gjatë ngjarjeve të fundit edhe atyre të ndodhura në Shqipëri, në Shëngjin kemi pasur vrasjen e biznesmenit Ikulaj, janë përdorur kryesisht autor mbas së vrasës me pagesë, nuk dim ta themi konkretisht këtë, por që janë të shtetësive të tjera. Kote fundit, ashtu si që tha dhe ju, po vërehe që përdoren vazhdimisht të vrasës me pages. Për asin konkret, nuk ka të dhona nësë është shteta si huaj, dyshohe që mund të jetë edhe shqiptar, por që nga gjithë dinamika e ngjarjes, skema, mënyra se si është shëlluar, se si është ndjekur dhe informacione që mund të ketë marrë nga persona tjerë, dyshohe që mund të ketë qenë edhe një atentator me pages. Por që duke shënë se kishin informacionet të sakta për largimin e ti nga Shqipëria, vëndin ku ndodhej, momentin e evolitshëm për ta shëlluar, mund të ketë pasur dhe bashkëpunëtor të tjerë, sepse tashmë e kemi parë se si bashkëpunojnë edhe si shkëmbet informacionin mes grupeve kriminale, që janë disa persona që kanë role të ndryshme, dhe në këtë rast flitet vetëm për ekzekutorin, por mund të ketë dhe informator që e kanë sinjalizuar që tjetë aty dhe të shëllojnë në kohë. Mund të quhet ky vijim dhe zinxhir i ngjarjeve që ndodhen në afërsi të qendrës tregtare Teg vetëm pak muaj më parë kur mbeti i vrarë Aleksandër Sadikaj. Kjo do të jetë një nga pistat, besoj unë, por që nuk mund të jetë vetmja, nuk mund të përjashton edhe ngjarje të tjera që ai mund të jetë i përfshirë, ashtu siç ishte edhe vrasja e vitit 2001 në Belgjikë. Ai ka qenë një person i dyshuar për vrasjen e dy vëllezërve atje. Por edhe aktiviteti që ka vijuar më vonë, nuk dihet nëse është i përfshirë në aktivitetet të jashtëligjshme. Megjithatë, paraprakisht, duke qenë se janë dy ngjarje që kanë ndodhur vjet, njëra pas tjetrës, do shikohen këto si hakmarrje në lidhje me ato ngjarje. Për më tepër, që dyshohet që ka qenë i përfshirë indirekt ose të paktën të ketë pasur dijeni për atentatin që është bërë Edmond Pepës. A ka pasur, le të themi, precedent të tjerë penal Andrea Kalemi përveç faktit që në vitin 2001 mund të ketë vrarë dy persona në Belgjik, ku dhe jetonte shumicën e kohës? Jetonte, bënte një jetë sa në Belgjik, sa në Shqipëri, kishte biznese në Memalia, kishte biznese në Tiranë. Domthonë bënte një jetë që lëvizte her pas here, por duket se ato hesape që ka pasur për të mbyllur me drejtsin, mund t'i ketë mbyllur me kohë. Duke shënë se bëhet fjalë për vitin 2001, kur ai ka qenë person në kërkim, është arrestuar në Shqipëri nga forca speciale RNEA, për llogaritëm me qëllim ekstradimi që të përballej me drejtsin belge. Ndërkohë më vonë, duke shënë pasi kishte mbaruar dënimin atje, është kthyer në Shqipëri dhe këtu ka pasur një incident në vitin 2017, bashkë me një mikun e tij në gjendje të dehur, dyshohet se kanë goditur edhe një punonjës policie.
ndërsa më vonë, pastaj nuk dihet nëse ka pasur apo jo diçka, një precedent konkret apo thjesht ka qenë një person në hetim. A pritet që të ketë një zinxhir edhe më të përhapur dhe a duhet që policia her pas herë për këto raste ku ka njësër personash të piketuar, t'i ruaj, të kryoj një fakt, strategi, një mekanizm ruajtje dhe kontrolit, pak në përjetën e tyre të familjarve, se mund të kishte rezultuar edhe më keq se kaq. Në fakt, në momentin që u ekzekutua në Tiranë në qershor të vitit kaluar kushëriri i Kalemit, Aleksandër Sadikaj, me eksploziv në makinë, familjarët e këtij duke përfshirë edhe vetë të plagosurin e mbrëmshëm Andrea Kalemi patën dyshime që kjo ngjarje mund të kishte lidhje me një takim që ai kishte zhvilluar në Saran 2 ditë para se të ndodhte atentati me biznesmenin që u ekzekutua më vonë Edmond Papën. Ata kishin të dhëna, domethënë pothuajse ishin të bindur që ngjarja ishte organizuar nga Edmond Papa dhe ky ishte dyshimi kryesor që çoi policinë të hetonte këtë grup, miqtë e Sadikajt dhe të afërmit e tij, dhe arriti të arrestoi njërin prej tyre dhe tjetrin e ka shpallur në kërkim, duke qenë se kishte dyshime në lidhje me një makinë që kishin përdorur, që ishte parë në zonë, mënyrën se si kishin bashkëbiseduar me njëri tjetrin dhe që mund të ishin ata atentatorët e Edmond Papës, pavarësisht se nuk është marrë një vendim konkret përfundimtar nga ana e gjykatës, dhe kishte edhe persona të tjerë që kanë bashkëpunuar me ta. Pra, ishte një hakmarrje në lidhje me atentatin ndaj Aleksandër Sadikajt. Dhe po ta shohësh në këtë logjik, edhe ngjarja ndaj Andrea Kalemit, mbrëm në Greqi, mund të jetë një hakmarrje pa përjashtuar dhe pisat e tjera që për cilët do hetohet, një hakmarrje për vrasjen e Edmond Papës. Por kjo mbetet për t'u parë në vijim, nëse a mund të ketë diçka tjetër ose mund të jetë përfshirë në një ngjarje tjetër. Por sigurisht persona të tillë me precedent dhe që kanë tendencë për t'u përfshirë në konflikte për çështje larje hesapesh ose hasmërie, duhet mbajtur nën kontroll dhe duhet të ketë diçka nga ana e policisë për të parandaluar një ngjarje të tillë. Pavarësisht se ne tani po e shohim që vrasjet për larje hesapesh nuk po ndodhin më vetëm në Shqipëri, por të ndjeken edhe atje ku shkon me pushime. Pikërisht, paraprit pyetjes time. Zakonisht gjatë verës kemi parë gjithmonë nga muaj qershor deri në shtator që kthehen emigrantë, lajnë hesapet, pazaret e drogës, të prishura aty këtu me bandat rivale të tjera si këto që i kemi raportuar në vimësi. Dhe tani shohim një tendencë tjetër që mbase mund mos jetë aq të më thëmse, por të ndodhur dje që larje hesapesh ndodhen edhe jashtë kufive të Shqipërisë, po aq të mirë menduara për një atentat të tillë sa dhe brenda. Në fakt është vërtet, çdo verë krimet të tilla ka ndodhur në Shqipëri dhe ka pasur ngjarje të tilla gjithmonë, pothuajse çdo vit. Këtë vit sikur ka rënë në qetësi vendi, domethënë në Shqipëri, por që hesapet po lahen jashtë vendit. Kemi dëgjuar për ngjarje që ka ndodhur edhe më larg se Greqia, edhe në Amerikën Latine, edhe në vende të ndryshme të Evropës. Siç duket, tashmë nuk presin më që ata të kthehen në vendin e origjinës, por e gjejnë aty ku është. E kuptoj. Falenderoj shumë. Faleminderit.